Shumë se vëllë me hersin, edhe me hersin, kam të ishme dalë, po... Përshëndetje njerëz, që shini jeni mirë, besoj edhe shpresoj që jeni mirë. Unë jam Fronci, nëse i rini në kanalin tem, shko bëni subscribe dhe like. Ose jo, ma mirë prit deri në fund, këqërimi timet, edhe besoj që kam të pëlqy. Tani, i mshën butonit aty, like, tiging, e subscribe e kalkret. Sot kena disa imitime që keni pa dhe në titull janë të It's My Love It edhe të përputhen. Pra njerëz, edhe një informacion prej me e keni kështu që jam të shku në Kosovë dhe pak edhe kena me kallë në Kosovë me video shumë qarta. Po ashtu, dje mos harroni, jena live në Trovë Goti çdo dit. Bane follow Trovën edhe shkon djeku ma tje kur bëjna live stream kena me bo me gaming, PUBG edhe me loja tjera të cilat ju i kërkoni. Kështu që farim dire shumë për juve që më keni supportu. Edhe Instagram e tem, shkon e bane follow, bam! Qysh përshen edhe Instagramin tem, shkojnë e bëne follow. Mu kam shqejt Instagramin për para, mu kam e që kë Instagramin tjetër që e kom qelë stash. Edhe kismet, edhe këtu keni më supportu, qysh i kena bo edhe ati Instagramin 6.000 followers. Pra njerës, mos mi umboru në shumë ku, vazhdojnë me imitimet edhe me call kret. Imitimi, cëkang babo! Shkojnë. Valjojnë takimi shumë i mirë u konë, më ka përqy shumë edhe... kisha desh me thonë dhe me shtu diçka se takimi u konë shumë i mirë, po për mu ka më konë ma i mirë me konë me që e kam po. Nuk e di valen, mu me thonë se nështa e kanë posatin, janë gutë pak, kanë furjat në cikurëtmija vëqer. Po valen, nuk kisha desh me shtu edhe për takimi tem se o takimi jam u konë diçka me veçantë. Edhe, jo që më se vëllë me hersin, kam të ishme dalë, po thash, mës me po avdin, edhe, shpudi, jo, për i me e kom valion, për i me e. Po se mund kanë kritiku atin aty edhe tash për duhet me po avdhe unë e kënina. Tash shpudi, valion atin qysh e kanë qitë të lopëqin, po unë me hersin e kom lo me dalë, po ajo s'kan ku atin edhe kështu e kom pështu e kësë me to s'tan as kur qëva pëtin. Po, mës të harraj me cek edhe që ka pos krejt pe It's My Love It që kanë orë konkurentat, janë konë shumë mirë, vajzët janë shumë bukra, pëlqenjë shumë, unë që valinë kine me pos shumë sërën për me, pëtin, po mës fëllë që edheve. Po, falemderit për këtoj, unë shumë falemderit e vlerësoj shumë edhe këto fjallë që i marë prej konkurentat, falemderit shumë. Takimi valen u konë shumë mirë, dojza, po benoj, takimi u konë serios, ka përqy shumë, kanë posë mua betë, shumë kanë posë mua betë. Po takimi u konë ma shumë ka dominu erëz në takim. Po nuk e di nëse kishë posë adë në nëci për të apë jo. Po qa kjo vlo, po pse më dërprejnë o vlo? Po më së ndërprej kur të flasu nëse ta thej qovën ta këthej mbro, pa e! Se qashtu dalë pej kontrole, valjen. Po pse përzijesh, o vlo, pse përzijesh kur të flasu në mës... Hit më svëll, as një as ti më svëll! Se po më bojnë pak nërvëz, nuk jo nërvëz, valjen, po takim jo shumë mirë, s'kom qa me shtu, shpresoj së me ndojnë të uiza me konë në dishka ma interesant në shtanaj takim tjetër. O vlo, pa shalojnë ta këthe krytë mëro pa bo. S'kom qa me shtu valjen mo, fandirit u krytë gjithë shka së të. Unë e ty ta bëj delet, a, delet. A i ty edhe ty jo ma në kukë edhe silna na për ferizaja. Po jo se mu nuk kom
Interesant. Oj, zamër, a diçka jeti për mu bashk kur gjo heq, a? Kur gjo heq nuk je për... Nuk do me thonë. Për një arsye, unë ko mardhë shtu edhe jom gonje, jom Hugo Boss, a? Ti me mu heq kora, edhe mshile se gjuj... Nuk mu jone me full me ty se nuk jom kategorie jutja, a? Edhe mshile bash, mshile se gjujta, thej kryta, mure veshej. Nuk është normal, a? Oh, më ra shishja. Përshëndetje, Valjon. Kë vlo adin pëmënuhet me thonë ty bisni këfo. Mësëm prek ty bisni këfo. I këti i djallëzum. Ta o zemrën. Valoj, Valjon, mu adin sincerisht mu qu që ashtu njëri edhe mi dollë për para. Një femnë sa din me hitës lo që shetës ke aj ty bisë t'i këfo jaro në subhone ava që farë t'hitës me bëj ke aj. Falohi valen së mujene me hitës ashtu se adin edhe hirës avlo adin shumë e bukër luva për të bo. Pasha sincerisht për tëm valen luva për të. Ta o zemë nune adin ma hollë e këmë sa bref izolohen vis zemë rahojnë adin shkipin pulte ta o zemë. Po jo se adin kur u qu dordi mi full asoj na vlo qfar qu mi bëjke me hitës kështu. Ashtu nuk i jetësit be një femës be. Ashtu zbën be se femën është edhe ajo adin. Nështë ta për to është diçka kejt u kej po. Me po be dikush adin diqysh duket be shumë diqysh atë nërmala be din. Po mira adin u konë ceni tina ta o zemën. Po qëtë përshemull sincerisht adin analisti ju në që mënuhet me bom analiza kështu me asip gabim e kjo dashon e ta thom adin sy se valoj nuk e kom për të keqë se dishka ty bisti këfo qëfar të keqë po ta thom qysh po normal se edhe kjo ka me përfunu o qëre kjo irza se po bi pak shumë serios adin ndështa dhe po bërtasu se po bona nervës kështu ju unë jam shumë i qitë jo ta man puna unë jam shumë i qitë. Po, ta o zemën, si sa i mirive, ta o zemën, fajmë dirit. Pasha zutin, valoj luva për të bob, luva. Ta o zemën, sa i mirive, ta o zemën, fajmë dirit shumë. Se di shka kanë pos ma studios, po, qysh, po, më si e bëzër, bura unë e këshyra dhe kisha edhe i thash po a deshte me ikun atin për tërda pëse qysh deshte me ika edhe bura për tijan e kom një menim shumë të mirë edhe tija është një femen shumë kur më ka këshyrë në sy më ka dridh pak më ka dridh. Po bura mënoj se bura është ma mirë tia në jetën tem ko një veçan ti. Po pres edhe gjona dhe najta kim tria mo për tian bura e kom një shumin adin kur të më këshur tia unë veç dridh na. Që kemi, jam Juli, këtu, do, o, që e kemi, kjo, fiqmo. Dojnë pak fiqa dy, në beshe që dojnë pak dobejnë pak autosop. Shumë, ku di unë, ku vajdi gjy? Ne, unë jetoj në shpel, si që di në shpel, po në shpel. Në shpel, jetoj në të shpel aty. Kam të tukë, kam qita aty një stol, një më cilë, kaj kam bagati, gati shpi. Sa përguaj qera aty, $200, 200 frank, apo sa i bje, 2000 lek. Po, ose i vika e rë këtë fiqi. Qa të vëgjit? Ashtë limon? Apo fiqë? Nese, ku di unë? Zdje, se di qa është, po dhe besoj. Besoj ashtu. Ngo, në tashi, do shkojnë edhe për të ne, dhe duke besoj, aventurë shumë e bukur, adje e pami shumë e bukur, ka dalë djeli osa, bukur është pane aty, nga lumi, kitë, të shofim atje, dhe besoj, o, qa kemë, rrinë në vendonë. Po, kështu, e kemi pamin, e parë. Besoj që këto aventurat dhe mija do bëjnë adin do bëqëshmos inspirimi. Për para se të vija këtu, kam bërë autostopat jenë. Në leo shpejt lejsh edhe këtu në tira.
Pritë rani shko vajta, vajta atje në koks. Dhe kështu i jemi se vërtat, me autozop, pa kokër leku, pa lek, pa brek. Po, ku di unë, kemi vajtu në shpel, besoj tash do ju tregoj edhe një tjeret video. Po, kjo, ja, flokët i kam shumë bukur, ja, edhe mjekra, shumë bukur më ri. Më pej dhe kompliment vetit, për shkak se nuk ka njëri, zhe tok në njëri, ku do ti, qëtash për shpel? Ja, unë që, së më beta jo, besoj, mirë tu. Ok, jemi këtu me si stasin dhe mapëpat, jemi këtu me aventurat e Julit. Besoj të keni me pas aventura shumë bukur, për me. Po, vazhdojmë të vajtima një, do përmë një autostop, do ngrem diska, ku di, ndoj që dhe fisë, do rrasi, nuk e di. Ju përshëndes shumë, diqome, vitam dhe rrasë.